Me lleno. Muévete, por favor. Estoy nada más mío, no viene con Franco. Я такой шаганул. Me lleno. Victoria. Me lleno. Watch out. Marked a location. Help! Help! Whoa, thank you.
Cop up. Watch out! Not this time. Kaldırım şey miydi? Maray mı akıllı? Kocaman kocaman casus. Şükran, barakallahu fik. We are number one. Siamo qui con Obu. Eu sabia daí.
من يجيبه ساقير لو ما المو ما المو يتو اكي ارتي اتي اشخي انتو اصغر انو Më vi ku njoni, krejt, më bari kallë dhe jetë tjetë e kurnë. I ka thonë se ka skina i kërë. I'm recalling a teammate. Yeah, mother. Thanks. Thank you very much. Chumo makina, makina. Watch out. Makina shot more up. Ale, le, le, le da va a car. Na show a car. Kur shkojnë e bërë gërë? Kati shumë Njani këtoj këtë gjopë Bene. Cadio sta secondo. Kështë e këj tjetëre, se së ndolli pika ku gjithë të tjerë. Sef. Watch out!